24 bjerë për një natë kom morën, natën e bajramit. Banesat, shpijat, këtë pëty një kim. Haj, hajl, yks, hajl, rrr, hajl. S'kom të vojnë më morën me të tërë sportërës. Të rejtë në më konë si më konë 15 vjetë. Ne ke posë bëbë gjyshën plakë fort. Edhe gjyshën, në thmi jemi dollë, që bëbë jemi ke posë 10 thmi. Që thmi jemi dollë, ke posë marë këtu. E kemë bo fillimi 5 herët. Kërë marë që të rase që kom tash, tash me mëndonë sa du shpo e sefis. Ja. Kësë rase s'ka kërkush. Kanë dhenë, bollë kanë 3 cupa, 5 cupa dhenë, po se kanë liftën e tyne. Hiq. Shaj, zotin e u hiq. Unë të thash, 7500 euro bëndonë dash, asë më ka shumë mena me dhonë. Pse me dhonë, si kom barak fortën. Që thmi i vogër, shkoshe me babgjushin, me dhenë që ashtu. Besa le me dhenë, po kapshe dirë me pisha për mosit. Nguj, po tash një qeshti të ratom një pisa, në lukareti e të rekon, që ashtu, ma të zneshtim tomë që ata është. Pe gjinit, si kuna kigje që pe njeri, e pisa që ashtu. Sa të zash me pi, po një unë mësu me pi. E më pete e tash kemë në gjonin, jo ke pojnë forte. Bandesat, shpijat, këtë pëty një kemë. Pe dhane, tomë, kosë, gjatë, tana, po edhe mas forte i dubë së të fërtë. Këtë pëty të këmë shoko, të minë. Edhe banesën e parë gjallë jakëm dikë 48 mjerë, i studenë. Asë parë, këtë studentët i këmë quë, këtë 300 studentët i këmë quë në cilë. Milotët të mkulli, edhe shë kërë këtë starisë e gjallit, milotët të mkulli të imbyjët e tu, asë shkohëm me këtë kërë, aty, veshëm në në mësive, din, shku për studentët a pëllët salla. Po i pova qësë, u kënjohë qësë, këtë pova të ashtë për gjallë në orë. Thash bërë që kofa hoteli, kun, që e bidoj bërë thash hoteli, për du me që është ato më hongë buk. Thash ka parë, thash bërë që parë gjepi ka, që bërë me du gjepa këtu. Më që tonë që aty kanë hongë buk, e më kanë nërru tonë, gjallu shkodesin për shërbyn ministri, për qitë kofë, për shabu ministrave. Kur kanë po ata aty, kanë të tim armenë se ki këtu venin, ti ki venin shërë shkonë banes, nërë sa dhe në punë. Nërë sa dhe kanë shkinë punë, si ka Se që e buka, buka s'tup kur. Këm posë vëllet e më shumë. Këm posë vëllet të ujtë vëtisht. Këm tisht të fërtë se më kanë mojtë. E të në senë, s'minë shkollën, këjtë këm bëmë të ujtë. Edhe këjtë senë, që e kemë të ujtë. Në kërë, që ke posë kërë, gjipa, këjtë me të ujtë i vle. Se mu, asë një vitë, për shambull, nërë 20 mjere sjesë, për shambull, mishë me kinja. Mishë me kinja, fjolla. Po bëllbet po kërës. E kështu që, pëse po si mbojtën? Ku i marrë ato? Në është në Elbishka, ojë i pashtë, gjumë në mirë, sonë në kom mirë, më njës në arkurë, drurë bëllë, rrimën në këtë, në për këtë vatë e kom rrimën. E Maroku, ma thëma Maroku, se s'ta mollë që kanë thonë tynet, mështë. E une, do ku parën fortë, ku kërës, ma fortë se u ka parën. Po në të partë njëmë, kërësurim, për këtë Kosovë, kanë thonë ti duhet me i të pasë ujnë stanë. Se ti e blikëtori vetë që jenë në Kosovë, se ti s'ka. Edhe rasë edhe ki, edhe vetë kjo kënë hershme rasë. Jo të ashtë, po se tash ka bëllë, këso mërimeve po kryi, po ka bleshe, po ka gjithë, ato si rujnë bëdi, ja. Unë e po kënë të që të mbjuta, si rujnë hirë. Se këto, për që ta vinë me zoni ma shumë, se s'dinë kam përshku. E zoni ma dinë, këthejnë se edhe kujë, më në ma zoni, të redhvinë. Luft, e këmë pas një favenit të tukë, këmë jashtë katunit. E nesë në bëgjutë atje, së këtë gjithë, e jam barë në katun. Në katoni ku mu ju një farë lëva dhe i natë i leqet me to, e flesha, jo me fletë mirë, ka se vetë, të shë vinë qetë, e gjinja, e pe e ty të këmë mori, këmë qitë në këtë katoni, ke posi lëva dhe mirë. Nese të seba, grunë, e smin, e mërë të bishkë, që mërë të bishkë. Pe e këtu, të këmë bërë të diqëtu. Pe e këtu, që sëtë kemë qurë për pjetë, që ka që të stone, atje e thomë, në kufi këmë posë, venë, dy njëtë këmë fejtë kufi, se kemë stone i kërësoni kufi. E të borë e modë, s'kishtë më të sonë që patë në pakë edhe, pa angërës të bëjke, i këmë kopë, këmë qënë drogë, të rendë më zbirë, së këtë atje. Aty këmë e dy njëtë një venë, pe e aty të këmë posë i kërëshenin, ma një të borë, këtë për të drejtë më shumë. Aty këmë e që atje gruë e shku në rëzhoj me thmi, unë i më dhenë këmë e të kërëshenin që atje. Kë ashtu puna, këmë morë peti dhe të mërë që të një bishve. Kë dy njëtë këmë fletë për bishë, më dhenë, këmë shku me dhunë, unë dhenë me veti, së këmë lonë. Këmë kërë që në pëtynim, me ma morë kërë këtë rasë. Sa të mund me mbojt, du me mbojt, së mëj, ja folit i kërë, gruë e shusha, bënë bëllimetin e mirë, bëllimetin tam, klasin e pare, se ke pas të tina, ujtë mana, policët e mina, shpërët e kafturë, të në sajt, kemë pas të tina, kemë në nivel. Moza, gjothi, kursi, tombli, të nëjnë pas të ratë, këtë, në tashtë, kërë ti mili doj kinjet, ishë poj shqit kinjet, poj do kinjet nuk i mili, dhe atëm, ishë sa më hongë ka pak. I doj, i qisim, ka 23 lëvora stongë,
gruën zahdjat, a mozën e merë, që aty kom shqitin unë, se të kanë do mozën e kanë të fort vetë, kanë mozën e mirë, kvalitet. E na e kanë pojnë dhe në mozë, unë i kumë bo, ka bo aki, kumë bo 10 vishë mozë, koca që thonë. E djatë, as vetë s'kumë ditë që kumë bo, kisha të 25 dhe atëherë, po më beshëm e tu, së mija ketë në studimi ishë, tonë. Edhe kështu që pa parë së bojke, minuartë minë për studime së më mbërë kemenja, parë ku me mërë s'kisha, më shku me më rrugë 200 marka, atër marka, 200 marka, s'ka më bëmë ato? Ka shku në ermen, ja më largu? Ajë zëtë në rëkishë, unë kom mujtë më shku Gjermonije, kom mujtë gjithka. Më ka lutë për shku djetë më shku, asat dhe asat dhe, s'ku me ashtë dhe atër mija, zajtë dhe mija. Jam i di vetë që jam i postë, i di që kom njështë temen. Jo të kukujnë, hisë, se ka morë kukujnë njësë, njësë e jemë, më ka përru që të. Qështu më ka mba që ka jetë, më këtë në jetë. Të në jetë më punë se më kënë 15 vjetë. Por e pa djavar step kukush. Edhe pare që dhe mesh pojnë njësë, që ashtë e hojnë njësë. Unë e kom pojnë që kom pojnë me njësë parët. Unë po thëmë 224.000 e kom djualit për jetë parë barbalesë. Kote në kote e kohë këtë vitin. Në kom pojnë, sa du më ta bërë i banesë për qështë, ja banesë, unë banesë në kom të gjamia, të vërë, të shumë, për 6-7 vjetë, mu banesë në pështinë, zbi gjo, a në provorë, ka morë vjetë, për vitrime në qëti. U, kërë bërë të resatë, më ka dojë gjumë, s'ku mujtë me fletë muhesë. Ta shkë vërë qëmë kom, s'ka përdo, ta shkë qërë, a kofa, kofa, të pim ka kofa, si të botë, sa ba do migna, piltu po çat kur kum pas shumë tash kom 100 kg jam shumë skom po tani kom çitur por os i kal mor valle kom bo 24 vjere për dinat kom mor në pin notën e bajramit 24200 euro kur e mor di kanë 10 fëmijë jam çdo ditë po kom me po ne vici shesha shesha xhipa e kjo është zotë shë bukare që shë xhipa të fort kvalitet si tata me patë të gojot është apo me marr kur zgjo e të koi kom shitë një fa kamioni që po ta çukin kanë kamion rishamana kamion ku e motë shtëpia kum çil po ta vërin kanë një shitë ka shkollë të jonë gjatë i kanë një po në 24000 euro po ditë morto në por kur shtje ku po në Maroku kur kanë thonë ty në më madh Maroku se Istanbulli Istanbulli është më madh shumë po Maroku më madh se Istanbulli është ku kish Maraki botana e bëj delme dhe dëshën, e bëj punën e mirë ku kishë marak, e bëj bukër ku lëmoqën të gytë e qëtë ku kishë marak si ka hije. Ski marak, s'moj a eshë. E unë e kom posë marak, tu e kom pojë, tash për që të svijekur, se s'kom nevoj mi bëjë dhatë mu. Po më nej me gërë dhe shpjesë më gjithitë, më nej kafe rri për shamë më një ome ju, i kaj kafe, ty, a më nej kafe gjithitë me kërë s'moj më nej. Shtu rri me dhatë, mija pare të ndoni këtu, hajtë. Kukush se ka parë në Kosovë, më fërë të shumë të dhe. Ai kanë mojtë hëllë këtë mojnë 700 copa dhe një mojnë, përës së kvalitetaj, së rasaj, 7500 euro dashë e është shumë mëllë. Të këtojnë e bletë rinjë, po dashë i kvalitet që është shkonë punë. I dikë rasën të eve e dorë shumë.